Më ka kërkuar falje, zyrtari I lartë shqiptar zbulon bisedën me Milosheviçin. I thash, mos më fol se ke bërë dete me gjak. Më ka kërkuar falje, zyrtari I lartë shqiptar ka zbuluar bisedën me Milosheviçin. Kreu I nismës socialdemokrate Fatmir Limaj ka treguar një ngjarje të tij me Slobodan Miloševićin në Hag. Limaj ka treguar se kishte qenë vetëm me Milosheviçin brenda ascensorit dhe ka rrëfyer detaje nga biseda që kishte pasur me të. Ai tha se Milosheviç e kishte përshëndetur dhe e kishte pyetur si ka kaluar në vizitë. Më tutje, Limaj tregon se I kishte kërkuar që të mos I fliste duke I kujtuar të gjitha krimet që kishin kryer në Kosovë. Unë isha në katin e tretë, ai në katin e dytë. Unë dhe ai së bashku në ashensor, veç na dy. Më përshëndeti, tha si kalove në vizitë. I thash, a ka mundësi mos me fol? Tha pse? I thash arsyeja pse je këtu? Pse jemi këtu je ti? Keni bërë detra me gjak, unë e di që ti I kalon letë, se ti I ke bërë, por unë si jam I gatshëm me kalu atë gjak e me fol me ty. Ju jeni shkaktar I vuajtjeve I dhimbjeve, Kosova ende lëngon nga ajo që ju keni shkaktuar dhe unë nuk jam I gatshëm me kalu atë det gjaku dhe me të fol ty. Më ka thënë okej, më ka kërkuar falje dhe më s'kemi folur. Jemi parë, por më s'kemi folur ka treguar ai.